Mosbatimi i procesit edukativ arsimor dhe trajtimi ju adekuat mjekësori i fëmijëve janë probleme që ka hasur avokati i popullit Naser Ziberi në shtëpinë edukuese korrigjuese të Tov. Ziberi tha se te 58% e fëmijëve në këtë institucion janë konstatuar diagnoza psikiatrike, ndërsa i mjekon psikiatër për të rritur në vend të psikiatrit për adoleshentë dhe fëmijë. Kjo si pas ti, paraqet rrezik që ato të trajtohen si individ të rritur si në raport me terapit, ashtu edhe në lidhje me dozat. Trajtimi i tyre pran institucioneve shëndetësore përkase, sidomos ai psikiatrik dhe doza që ju jepët, është jo adekuate, sepse ata shiqohen, nga kontrollohen, nga mjek psikiatër për të rritur e jo nga psikiatër për trajtim të fëmijëve. Dhe prej këtu ekziston edhe rreziku për trajtimin e tyre si persona të rritur me doza të shtuara dhe kjo i vje ekspozon në rrezik serios këta fëmijë që janë të vendosur në këtë end. Sa i përket bastisjes së fundit të burgut të Idrizovës nga ana e MPB-s ku u gjendën drogë, telefonat celular, të holla dhe thika, Ziberi tha se sipas informatave jo zyrtare që ka, shuma e mitos për futjen e një telefoni celular është nga 200 deri në 500 euro. Sipas informacioneve të mia, drejt për drejt, ja po a them në gjuhën shqipe se nuk e thash në maqedonisht, nga ministri i punëve të mbrojtshme, se procesuohen paraqitje në prokurorinë përkatëse. Vetë Ministri i Drejtësisë paralajmëroi se do të ndiqen dhe do të dënohen, madje do të ndiqen edhe penalisht, të gjithë të përfshirit dhe nuk do të anashkalohen asnjë person, duke filluar që nga drejtorët e burgjeve e deri te policia e burgjeve. Ndërka që në lidhje me rastin e të burgosurve të grupit të Kumanovës, Ziberi gjatë prezantimit të raportit të mekanizmit parandalues nacional, tha se Drejtoria e Ekzekutimit të dënimeve ka pranuar rekomandimin e fundit të avokatit të popullit, i cili ka qenë që këta persona të zhvendosen nga burgu i Shutkës në burgun e Idrizovës.